Gruevski ose nuk kupton, ose nuk dëshiron të kuptoj se kriza përgjithshme politike shfaqet pikërisht për atë arsye se një pjesë e madhe e qytetarve argumentojnë se populli nuk vendos për veten. Përgjigja kryeministrit Nikola Gruevski për ambasadorët e Bashkimit Evropian dhe SBA-s flet për një megalomani dhe për një dëshprima, refleks të paarsyeshëm të një kryeministri në një moment shumë serios për Maqedoninë dhe qytetarët e saj. Kështu vlerëson njohësit e rrethanave politike. Analisti Mersin Polloshani thot se pavarësisht përgjigjeve të tilla, Gruevski nuk mund t'i ikë përgjegjësisë dhe implementimit të marrëveshjes së dy qershorit. Ai flet me një ton dëshpërues, me një ton të revoltuar, i cili në një mënyrë na kujton kohrat e para 15-20 vjetëve në kohën e kur një disponim dhe një eufori populiste përjetonte vetë Serbia dhe shihni ku ka ardhur ai dhe ku shkoi lideri i tyre. Kjo sigurisht është një deklarat për një përdorim, sa i ka, nuk ka zgjedhje, nuk ka rrugdalje tjetër për pos të pranoj të realizoj, të respektoj marveshtjen. Ndërko, profesoresha Mirja Nanajqevska deklaron se nëse qytetarët vërtet vendosin për të ardhmen e tyre, Maqedonia tani nuk do të kishte nevoj për ndërkomtarët. Qytetarët vlerësojnë se as institucionet e as strukturat e përgjithshme të shtetit nuk mundsojnë që qytetarët vetë të thonë çfarë mendojnë, çfarë ju duhet dhe t'i gjenë mënyrat me të cilat do të përmbushin nevojat dhe interesat e tyre. Ne nuk do të ishim në këtë gjendje dhe nuk do të kishte nevojë të kërkojmë ndihmë nga të huaj sikur qytetarët vërtet vetë të vendosnin në Maqedoni. Sipas Nachevskës, çdo hap i Gruevskit mund të përcillet me një kaos, madje edhe me një luftë civile me qëllim që t'i shpëtojë dënimit. Ndërkohë Polloshani vlerëson se kushtëzimet e ndërkombëtarve janë shumë serioze dhe nuk kanë lënë hapësirë dhe kohë për të manipuluar akoma me metoda populiste. Ndryshe, kryeministri i Maqedonisë Nikola Gruevski përmes rrjetit social Twitter u është përgjigjur ambasadorëve se populli vendos vetë për të ardhmen e tij. Ambasadorët dje para godinës së qeverisë i kërkuan atij që të respektojë marrëveshjen e arritur më 2 qershor.